Në masat të forta sigurie, parlamenti egjiptian u mbrojtë një seancë urgjente për të diskutuar dhunën në stadiumin e Port Saidit, ku mbën jetën 74 njerëz pas një ndeshje futbolli. Egjiptianët kanë mbetur të zemëruar për incidentin me tifozët të skuadrave Al Ahly dhe Al Masry, e me ata janë bashkuar edhe politikanët që fajsojnë gjeneralët në krye të qeverisjes, që nuk arritën të parandalojnë ngjarje më të përgjithshme që nga rrëzimi Mubarak. Kryeministri Kamal Al-Ganzuri njoftoi vendimet e para nga Këshilli Suprem i Forcave të Armatosura. Në përgjithë të incidentit, vendimi i parë ishte pranimi i dorëheqjes së guvernatorit të Port Saidit, një dyti pezullimi i kreut të sigurimit në këtë qytet dhe i kreut të departamentit të hetimit dhe nisje hetimeve kundër tyre. Së treti, do të shkarkojmë kryetarin dhe bordin e Federatës së Futbollit, e sërish do të ketë hetime edhe për ta. Mbetet e paqartë pse u mbajt kjo ndeshje në radhë të parë, tha Al Ganzuri. Në nisje të seancës, deputetët kanë mbajtur një minutë heshtje për viktimat, nësa vendin ka shpallur 3 ditëzie kombëtare. Të zemëruar politikanët kanë denoncuar kordonin e papërfillshëm të sigurisë në stadium, duke pasur parasysh atmosferën tensionuar dhe akuzuan liderët ushtarak se lejuan madje edhe se shkaktuan dhunën. Vllazëria Myslimane, e cila dominon parlamentin, tha se një dorë e fshehtë qëndron pas tragjedisë.